Një kohë të gjatë punoi në televizion e Prishtinës deri në mbylljen e tij të dhunshme. Realizoi afër 100 skenografi për televizion dhe më së 20 skenografi për shfaqje teatrore. Të flasësh në një përvjetor për shok mikun dhe bashkëpunëtorin shumë vjeçar me cilin bashkëpunova në dy mediumet të skajshme në ishte radio televizion në RTP dhe në teatr është vështirë. Ajo që e veçonte scenografinë Hasim Lokaj është plasticiteti dhe monumentaliteti e teksuar me detaje të studiuara mirë e mirë. Me Hasimin mund të bisedosh për shumë tema. Dhe fundit në kujtese, mbeti pasi bisede të gjatë për temat të ndryshme, në një moment Hasimi e ndërpreu, më shëqoj në sy drejt dhe më ta, Selami, unë e ti kur se pysim njerë tjetërin për familje, si e ke familjen. Kjo me bani busqeshëm se ishte vërtet. Mendoj se kjo mash me përqel dhe sot dhe imbaj në kujtes dhe gjitha ta cilët kanë pas rast të njokin si intelektual, si njeri dhe si bashkëpunëtor. Imajin Hasimi do të abartin të këtil. Nëse do të punojnë dojë herë, jam i bindur se do të ndjej se do të jem i cunguar për një gjymtyrë. Ky është Hasim Lokaj dhe kujtesa ime për Hasimin. Përveç shumë punëve të Hasimit në scenografi, në teatr, në televizion, në vitin 1980 pa da fatin punoj filmin tim parë, Lujtun, si që ishte në mbor, me rolit kryesor, Agit Blokën dhe Bisimuçin, ishte një bashkëpunim. Shumë i mirë, ishte filmi imi parë. Në karierën time, Hasimi më ndihmoi me njerëzillokun e vetë dhe ndjenjen për gjitha artës, më ndihmoi shumë të gjenja ato skena, të adaptojmë disa gjëra që koha caktume ishte në film. E vizitoja shpesh kur realizante buset e vëllezërve Frashëri, sa me pasion i studionte portretet e këtyre figurave të ndryshme kombëtare. Intuita ti krijuese e pat ndjerë shumë vjet më parë se shqiptarve ku duhet një beslidhje re, kështu që realizoi skulpturën më të bukur me duar të bashkuara, e cila zëvend maritor në Muzeun Kombëtar të Tiranës. Për mua është një ditë e shënuar që jem sot me një ekspozitë më të plot të artistit Hasim Lokaj, sepse konkretisht unë jam njohur vetëm me një vepër të tij deri më sot. Dhe jo vetëm unë, po edhe një pjesë e madhe e popullit në Shqipëri, sepse kemi të ekspozuar kre veprën e tij, Beslidhja Shqiptare, dhe konkretisht simbolizohet nga bashkimi këtyre dy duarve. Arti i skulpturës flet me një simbolik krejt të ndryshme nga artet e tjera, dhe mundet që element veçantë të shprehin më shumë ide dhe kuptime se sa libra të tërë. Një nga këto gjërat më të spikatura dhe më sintetike, për mendimin tim, për idenë e vetë që ka, është kryevepra e Lokajt që quhet Beslidhja Shqiptare. Shtrëngimi këtyre duarve, mënyra e modelimit të tyre, mënyra pak impresioniste e dorës, që të kujtohë në artin e Rodenit, është e tillë që të emocionon dhe të regon që është një pun klasi e vërtet për një skulptori i cili përte pa dyshim që do të kishë bërë vepra dhe do të kishë përparuar akoma më shumë në artin e ti. Këtu kemi një variant të zvogluar, sepse varianti original që ndodhe të Muzeun Historik Kombëtar është mbi 1,20 m dhe që e absolutisht e pa mundur që të transportohet dhe të vinte në Prishtinë. Në emër të Këshillit Shkencor të Muzeut Historik Kombëtar, unë dorëzova dhe një diplomë që e shpall artistë nderit Muzeut Historik Kombëtar të ndjerin pikërisht për këtë kryevepër. Në vitet e rënda, kur shumica mbetëm në rrugë, Hasim Lokaj me mjeshtrinë e tij të rrallë punon të varreze për të mbijetuar.
kujtohen ditët e para të luftës. Asimi ishte i shqetësuar. Një ditë më tha, kam vendosur të shkoj. Dhe shkoj atje në fushën e nderit për të kryer me sukses detyrat e topografit e të veshguesit në zonën e Dugagjinit. Ran, që shmëra këta kanë smundje me shmëllet shpia, kjo smundje dhe shkama kjo? Kjo është smundje, smundje është. Kjo lejo me mëra që është në asë një asë i ko. E njohë si ushtarak, i cili ishte një vjetë në luft, kishte punuar hartat për ushtrinë qytetarë të Kosovës, ishte shumë i lohëm fizikisht, po kishte përballu. Thonë të ishte në djemë të ri, shumë shti ishte me djemë të ri me luftu, për mi po përballova. Po thuj me një nati, ishte si simbol i gjithë artistëve, me një mënyrë simbolizoj, isha gjithë juve tjerë që kishim marrë pjesë luft, isha shumë i lumë dhe që kur mënoj isha që mujtë simbolizoj juve, ta kry këtë mision mirë. Misioni tjetër ishte shajt që edhe dish me fjallë, të ishte të punu në veprën e Agim Ramadanit, me fjallë të Agim Ramadanit ndroj jetë, kishte ide të përfundon të Agim Ramadanin, Shaban Paluzhën, Sali Qekun, edhe në fund të të Adem Jasharin, edhe me ndonë të postrin gjallën këta heroj, sa ma shpejt, në duke të këtë do të vjen i kobizi, se në qovë se një popull se memorizon gjithë këta heroj në sheshët, të ishe për ditë tjetoj me ta, do të sjellë një kopë vizi, do të harrohen shumë shpejt e kjo është tragjedi për neve. Fati i deshtit ta mbijetoi luftën. Në fillim bisedat ishin të gjata, tregonte deri dhe detajet për luftën, por më vonë, hesht. Në kohën e pas luftës kishte shumë plane, shumë ambicie, e ndronte të hedhte në brend shokët e armës, dëshmorët e kombit. Pak muaj para se të ikte nga kjo jetë, përfundoi shtatorin e Naimit në Tetovë bashkë me të vllahën Xhavitin. Organizatorit e këti manifestimit të malë kulturor, kushtuar ditve të Naimit, i cilë në mostoj mu edhe vlaut, që edhe ne me punën ton modeste, punë arti, me një veper arti të ashenojmë këtë dit historik, këtë datë kulturës son. Ju si skulptor,
Çka mendoni? Ku e ka vendin kjo shtatore madhështore e Naimit ton të madh? Kemi deklaruar që kjo shtatore me këto përmasa kanë ndonjë hapësirë. Ne kemi menduar kështu para Pallatit Kulturës, është një hapësirë e bukur, edhe hapësira që është lidhur me pallat, i cili ka emrin Pallati Kulturës. Edhe ky ka vendin aty, sepse ka qenë njeri i kulturës. Nëse aty nuk ka mundësi për shkak qashtit, endet pa zgjidhura, alternativa tjetër është te parku, te xhamia e larme, parku qytetit. Cilat janë përshtypjet e tashme të fillimit, të themi, pas një kohë gjatë punës, rreth një shtatorje, si që është shtatorja e Naimit? Po ne, drejtë them, situata politike në Kosovë ka qenë në fare miredim, vite me rallë, ne kem qenë blokuar, ka gjithu një tabu politik, ne s'kem mujtë marrë shprehje, sidomos ne që dëshironi të punojmë figurat tonë, historike, figurat me cilët gjdo shtetë mburët, edhe ne kemi këto figura, kemi pas dëshirë, kemi andru, qështë nga studimet, që të bojmë njerës tonë historikë, të kulturës, të politikës, ajo ka qenë situatë kër ne vetëm kemi andru. Tash me ndrushimin e situatës politike, ne mendojmë që si në Kosovë, si në Maqedoni, ne mund vim shprejë. Edhe gëzojmë që të tova e thejni tabu politik, edhe është rasti i parë një figurë e tilë 3 metra të vendoset në Maqedoni. Për mu, ndoshta prej kohënave më të hershme, prej sa majnë mend vetën që kom fillu me u kriju në diçka, asimin gjithmonë e kom pas për para dhe asimin ka qenë një inspirim, një idol di imi. Për momentin, muj me thonë se vetën di një krenari të madhe, se asimin ka qenë vlau, edhe ka qenë një inspirim i imi, ndoshta atë kom gjithë gjithmonë në bështetje. Me gjithë aje kishte një përparësi gjithmonë të respektu se edhe për nga mosha, po edhe nga intelekti, edhe nga një që është e rallë të njëz, një sharm natyror, një se ku do në shoqëri aje dinte me një përvesu njëz edhe me një korekci, me një sinceritet. Ma tepër nuk kisha me thonë për momentin, po vjen mirë që është realizuar kjo retrospektiv. Për mu kam e qenë sigurisht vazhdimisht inspirim edhe një mënyrë e ndi edhe një farë obligimi me punu tash për veti, po edhe për atë një mënyrë se ato gjana që më kanë metë prej ti, jonë time. Edhe unë e kom respekt. Se respektoj shumë profesorat që më kanë mësu, po unë e profesor më të parë e më të mirë e kom pasë asimi. Kishte ndërmend të punon të kompleksin memorial të verët e Lukës e shumë veprat e tjere të cilat do të mbeteshin monument dhe kohës të skalitur nga dora e tjart nga dora e një mjeshtri të rralë. Vetëm vdekja që ajo që janë dali hovin e kulmin e pjekuris artistike.